Mirë edhe në këtë pjesë të Good Morning Albanians do të flasim për art, do të flasim për një shfaqje e cila do të vihet në skenë. Pas 30 vitesh bashkëtesë së çifti me Leku kujtohen që nuk e dinë se ku e kanë certifikatën e martesës. A varet realisht martesa e tyre nga thjesht një certifikat? Dhe më e rëndësishmja, pas 30 viteve a do martohesh sërish me burrin apo me gruan që ke? Një komedi sociale, por edhe filozofike. Është mjaft e rëndësishme të shkruash për njerëzit e zakonshëm sepse mbretërit dhe presidentët shkojnë dhe vijnë, ndërkohë që hidrauliku duhet për herë pra qëndron gjithmonë. Pikërisht kjo është ajo që e bën njerëzin mjaft rëndësishëm. Kjo është edhe arsyeja që sipas autorit, komedia Certifikata Martesës ka një sukses të jashtëzakonshëm, por ne nuk do të zbulojmë më shumë, por do ftojmë të ftuarit tan, të cilët do na tregojnë më shumë detaje për këtë shfaqje të rëndësishme, e cila sigurisht ka mjaft element gjitha këtyreve filozofisë, sociales, por edhe komedisë. Kemi të ftuar Gentian Zenelain, aktor që do të luajë në këtë shfaqje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gent. Driada Dervishi, regjizore e kësaj vepre. Mirëmëngjes, Driada. Mirëmëngjesi. Kjo certifikata, ta nisim këtu me pyetjen që keni shtruar ju. A duhet një certifikat për të treguar që ekziston kjo lidhje? Shiko, ka një direkt të pyetja drejt për drejt kjo. Por na treguar. Po shumë mirë, në fakt, këtë e kemi lënë pyetje të hapur, që ata që vinë, çiftet që vinë, duhet vinë ta shikojnë edhe ta vlerësojnë vetë. A duhet apo jo certifikata për të mbajtur një çift dhe është ajo, ai është dokumenti kryesor që një çift të qëndroj bashkë. Pra vlen ftesa kryesisht drejta për çiftet, që të kenë një lloj reflektimi? Edhe ata që nesër do bëjnë çifte. Të gjitha gjinive. Patjetër, patjetër. Po e kam fjalën që një çift do ketë mundësinë që të le të themi të shfaqet një lloj bisede aty që edhe dikur mund ta kenë bërë me njëri tjetrin apo thellë duan ta bisedojnë. Unë besoj që po, nga shfaqja dilet me këtë reflektim, edhe jo pa qëllim ajo pavarësisht se mendohet po themi për ciptazi që përderisa aty është Gentian Zenela dhe Olta Daku, vetëm do qeshim nga fillimi në fund, ndërkohë që kjo është shas pak e vërtet. Okej. Aty ajo është një komedi sociale, një komedi filozofike, që flet pikërisht që sa e bukur dhe sa e komplikuar është bashkëtosh, të jetosh, dhe sa shumë energji do nga të dy anët për të mbajtur një lidhje. Dhe është një rrugëtim 30 vjeçar, është shumë i gjatë, ose jo, ne kemi prindrit tanë që e dim se janë shumë prej shumë vitesh, por qa do të thotë të jetosh kaq gjatë dhe a duhen të gjithë si ditën e parë, janë gjëra që ne i humbim ditë pas vite, dhe besoj që certifikata martesës të fton në këtë reflektim për në një mënyrë shumë të bukur, jo të sforcuar, dhe besoj që është e bukur që ngre pikërisht të pyetje. Unë nuk dua që t'jap asnjë informacion më shumë. Mendim apo po pyesim pak Gentin si është ndjer. Gent si e ndjer, si të zhdukur si vepër që ta vendosni në personazhi. Po momenti kur të propozua. Kur ma dha pjesën Driada, realisht nuk po i besoja syve që këtë vepër e kishte shkruar një autor izraelit. Dhe më lejo të them që për mendimin tim kjo është pallati 176 e Izraelit, pra është një shfaqje që ka 40 vjet që vihet, është vend 27 shtete të botës. Dhe është për t'u habitur se sa ngjashmëri ka mentaliteti i familjes izraelite apo nuk e di lindja mesme, Bezdheu, Ballkani dhe sa njësoj janë burrat në këtë hapësirë të botës. Dhe Ali Melek është një burr tipik shqiptar me mentalitetin e tij që burri duhet fitoj para, burri duhet komandoj familjen, dashuria ka dalë në plan të dytë, pra është ajo që tha Driada, pas 30 vitesh martesë, a do bënim përsëri të njëjtën zgjedhje, por më lejo të them diçka. Në këtë pjesë, si në çiftin ton që kemi 30 vjet martuar, si në çiftin e ri që po krijohet brenda kësaj familje, e pra me gjithë ato në fund fiton dashuria. Pra, dashuria nuk një, për mendimin tim, dashuria nuk një mosh, mund të ndryshoj pak formë, mund të ndryshoj pak përmbajtje, mund të kaloj pak më shumë respekt, por gjithsesi në fund të fundit, në një çift i cili ka 30 vite që jeton bashkë, nuk mund thuash që mbaroj papritur një ditë të bukur dashuria. Në aspektin e punës, për mua ka qenë një emocion i veçantë, sepse rikthesha pas 21 vitesh në skenë me Olta Dakun, pra për 21 vite ne kemi luajtur në drejtime komplet ndryshme. Po, ju keni qenë totalisht në drejtime të ndryshme, dhe doja të të pyesja, ju keni qenë çift bashkë kështu në skenë,
pas ka vite. Jo, unë dhe Olta jemi shok klase, kemi bërë 4 vite bashkë akademin. Po. Dhe pas vitit 2001 ne s'kemi pas rastin asnjëherë për fatkeq luajmë skenën dhe për mua ka qenë një emocion shumë i veçantë. Wow. Sepse Olta është mikja ime shumë e mirë, shoqja e klasës. Si ishte me fustanin e bardh. Olta është një dashuri më po, shiko. Jo vetëm Olta, po gjithë grupi që krijoi Driada, do mund përmend Giuliano Briskun, Amrin, Mim Marianakun, Vlera Pylla, u krijuan një ansambël shumë interesant dhe na dha mundësinë që të bëjmë prova shumë rehat. Atmosfera energjie ishte shumë e mirë sepse një komedi e tillë meriton këtë lloj energjie. Dhe bile gjatë momenteve të prova ju keni dhe pamje që kemi pasur skena shumë interesante. Edhe unë kam shijuar shumë këtë projekt. Edhe e dua shumë, jam kënaqur, jam argëtuar, në fjer pati një sukses të jashtëzakonshëm, trenet plot. Ishte një mrekulli. Kështu që jam i bindur që publiku shqiptar, çfarë do lloj moshi qoftë ai, do ta gjej pak veten në këtë komedi. Edhe për çifte që kanë të shohim si hidraulik të vesh. Një lidhur apo çifte që kanë 40 vjet lidhur. Okej. Po thoya që të shohim si hidraulik të veshur. Po, Alime Lek është një njeri me komplekse, është një njeri që ka qenë hidraulik gjithë jetën dhe mendon që hidrauliku është një nga personat më të rëndësishëm të shoqërisë. E dua shumë këtë personazh. Është një personazh shumë, do të thonë, është një personazh e gjen kudo në Shqipëri, në çdo cep pallati, në çdo parking e gjen një personazh të tillë, i cili mendon që koha ajo periudhë ishte më mirë sepse ka një ngjashmëri të habitshme me ish periudhën e komunizmit në Shqipëri, me kooperativat, pra është ky personazh i cili s'është i kënaqur me demokracinë, mendon që atë ka qenë më mirë, sa atë njerëzit ishin më të rëndësishëm. Ka qenë ajo slogani i frikshëm që klasa punëtore ka rëndësi, pra çdo populli bën partia, çdo partia bën populli. Pra është ma besoni janë personazhe shumë interesante, janë karaktere të mrekullueshme dhe unë e kam është një nga projektet që unë realisht mund ta them me plot gojën e kam shijuar dhe jam mrekulluar shumë. Okej, se do ndalemi pak, do kthehemi prap Gent. Driad, me ke kohë që bashkëpunon edhe punon me Olta Dakun. Me Gentin është rikthim nga një projekt tjetër, kishe punuar më përpara, kishe punuar më përpara me njëri tjetrin? Unë me Gentin kam në fakt po aq projekte sa që kam me Oltën, jo për që po Gentin më ka rënë në derë, e kam aktor të teatrit të Durrësit, dhe kemi bërë shumë punë të bukura, dhe besoj që ky është projekti i katërt që punojmë bashkë, shpresoj shumë që të vijojnë edhe të tjerë. Është të bëri të dyve bashkë, besoj që ka qenë gjëja e bukur këtë herë, duke njohur të dy në prizme të ndryshme, të bërit bashkë të këtyre dy aktorëve, sigurisht ishte një gjë që edhe unë e kam shijuar. Sinqerisht, nuk na është dhënë momenti për të folur shumë sepse provat u zhvilluan mes Durrësit edhe Fierit, edhe tani që po vim në Tiranë ka një çik vëmendje më shumë. Unë mund të them që të dy, edhe Genti dhe Olten, i kam parë këtë herë të nxjerrin disa anë të tyre, të cilat në zakonisht gjatë punës nuk i kisha parë. Dhe këtë e kuptoj sa bukur është që kolegu, partneri të ndihmon për të nxjerrë diçka që ndoshta nuk e ke ditur që e ke. Nga ana tjetër unë besoj që dhe të rinjt që i përmendi aktorët e rinj, që i përmendi Genti, Giuliano, Vlera edhe Amri, ishin tre aktorë të cilët se cili kishte atë dashurin që do t'ishte në skenë me Oltën dhe me Gentin, dhe besoj që u intonuan shumë mirë për të marrë nga kjo energji, sepse duhet thënë që ca gjëra janë të lindura dhe Genti dhe Olta pa diskutim hinë në dy aktorë që përveç punës dhe për kushtimet shumë të madhë që kanë për teatrin, ata pa diskutim që kanë një talent për sa i përket organicitetit të tyre në skenë, sidomos në situata të tilla. Gjithashtu ishte prania, po themi një ngjyrë shumë e bukur është ajo e Mim Marianakut, që sjell atë ngacmimin, domethënë është një çift që tenton të bëhet tresh, sepse gjithmonë në moment që lidhja ndjet është në rrezik dhe vjen një tret, atë situata komplikohet dhe ti kupton sa shumë ndryshojnë menjëherë gjërat dhe besoj që ka qenë bukur që të gjithë këtë herë të shikoja gjëra të reja. Je gjithmonë zgjedh tema të tilla, të cilat edhe ngacmojnë shoqërinë, që kanë lidhje me dilemat e individit, çifteve etj. Tani pak për ngacmim, janë tema që e di që gjithmonë do të shesin dhe do të pëlqejnë nga publiku?
Shiko, un nuk do da, do me thënë, pa tjetër që do ketë shumë skeptike dhe që e thonë këtë gjë. Unë nuk tentoj këtë gjë, unë jam përpjekur edhe kam mendoj që kemi arritur suksese shumë të mëdha me Chekhov, me Shakespeare, dhe unë mendoj që teatri mirë është i varet të gjithë nga cilësia se si ti e sjell, nga cilësia se si vjen dhe se si komunikon. Unë nuk mund të them që kanë ardhur më pak njerëz për Chekhov se sa kanë ardhur, po themi, për komedinë që shkon për Dreq, apo kanë ardhur më pak për Shakespeare se sa kanë ardhur për një komedi tjetër që nuk është klasike. Kështu që në këtë drejtim, unë besoj që kjo bie poshtë, unë përpiqem që t'i flas publikut, besoj që teatri është një vend shumë i bukur për të komunikuar, të vërteta, të sjella në një mënyrë të cilët të bëjnë të ndryshosh, të flasësh për realitetin dhe të përpiqesh që të diçka të nesmen të ketë një impakt pozitiv. Edhe unë përpiqem sinqerisht që të sjell gjëra të tilla, të gjithë në një farë mënyrë edhe për Shirley Valentinën kanë menduar që okay, është një komedi hit, ndërkohë ata që vinin nuk e kuptonin që nuk e besonin që dilin nga skena me lot në sy. Dhe e njëjta gjë ndodh dhe me këtë komedi. Unë e kemi parë madje si një vazhdim të Shirley-t, është një situatë që duke sikur çdo gjë është patjetër që ka shumë humor, është duhet thënë që është një mjeshtër si Efraim Kishon që vjen për herë të parë në Shqipëri. Fakti që është përkthyer në 36 gjurë të botës dhe ka ndenjur mbi 40 vite në repertor, flet qartë se çfarë penë të bukur që ka. Ne kemi përshtatur, ne jam përpjekur ta sill të gjitha në Shqipëri. Dhe besoj që është një vazhdim i Shirley-t pikërisht për pikpyetjet e mëdha që ngre të marrëdhënies njerëzore. Dhe unë besoj që këtë, nëse ajo funksionon dhe u flet të gjitha shtresave, atëherë nuk do të thotë detyrimisht që është një zgjedhje. Premiera është me patjetër për të pasur publik. Po, premiera është me datë 16 dhjetor. 6, 7, 8, 19, 20, kemi vetëm 5 ditë dhe ju duhet të them me nga njëra anë me keq ardhi për ata që nuk vinë dot, por shumë e lumtur për pjesën tjetër që biletat kanë mbaruar në një kohë rekord, edhe jemi shumë të lumtur dhe shpresoj pra shumë që të kthehemi në jashtë. Nuk ka sot më bileta? Për ata. Jo, nuk kam më. O, bo. Gent, si ka mundësi gjitha biletat shitura? Kjo gjëmë lukturon shumë, por definitivisht një anar pjesa do kthehet prap. Po. Ma besoni, nuk është kollaj për gjetur sal teatri në këto kohë në Shqipëri. As me mikë se gjenë do të një bilet? Sepse ka shumë. Jo, mund ta kemi bilet dhe mikse që unë të marrë të ullë në skenë, nuk është problem, ta shikosh me ne, po kjo gjëmë lumturon shumë, por i them publiku që do vi, që të kjo shfaqje do qeshi, do qaj, pasaj do qeshi prapë. Po, gjithse si do rikreni një anarkë, që do jetë mundësia besojgjë. Pa diskutim që po, pa diskutim kjo shfaqje, besoj kjo shfaqje do ketë një rrugë shumë të gjatë, do ketë një rrugë shumë të gjatë. Të shohim në makinë, mes shumë angazhimeve dhe projekteve, dhe tani që je këtu në Good Morning Albanians, duket që ke një rrugëtim apo diçka për të bërë. Si a deli? Më lejoni të them që unë ishi shumë të orë të mëgjesit do trafik, preferoj t'i kalojnë trafik orë të mëgjesit, pasi që i vajzë në shkohë. Të bëjnë hobi, da? A i bëtojsh. Bëjnë për këton tekstin. Këke nga Ana Majtë. Këke nga ana e majtë, ke prap makina, ke në i shofer, jo, nga ana tjetër, jo, andi nga ana tjetër, më për te i gjamit e kisha. Ka në i shofer tjetër, them? Te i vazhdojnë makina që jetës, unë kam hapur kraun diku, sepse është e pa mundur tjetës, është. Kështu që... Gent, kur ke ledzuar, se kam dhe dy pyetje, kur ke ledzuar këtë pjesën, certifikat, pra kur ke ledzuar edhe kur ke marrë skenarin, certifikata e martesës, sa ke gjetur element apo biseda nga martesa jote personale në këtë shfaqje? 99.9%. 99.9%. Unë ma idën time kemi më shumë se 20 vite bashkë. Pra, e shikoja shumë detaje, shumë element, shumë marrëdhënie në këtë dhe realisht
shumë pikpyetje lindën në kokë, por definitivisht njerëzit, shiko, njerëzit nuk rinë bashkë për shkak të një certifikate. Mm-hmm. Pra nuk ka certifikatë pa njerëzit bashkë dhe që ti pengoj që të shkojnë divorce. Mm-hmm. Nuk ka dokument që e pengon gjë. Njerëzit rinë bashkë sepse kanë lidhur shumë ura komunikimi, kanë lidhur shumë marrëdhënie me njëri tjetrin, mm-hmm. janë fëmijët, janë miqësia, është familia, pra janë shumë spirancat forta që e mbajnë një lidhje të gjatë dhe ma besoni, lidhjet e gjata unë me plot gojën mund të them që hy tek personajet publik që kam një lidhje shumë të gjatë dhe pa. Të konsoliduar, kështu që e gjeja shumë vetën, sidomos në bisedat burr-grua në ambientin familjar ku dalin detaje dhe dalin uh-huh. skena humori fantastike, sepse edhe Olta si që një për shembull, cila është pyetja që ke bër që është gjendet në atë skenar dhe ke bër edhe për martesën tënde? Un e para pyetjes i kam bër teatrës është moj sigur që e ka shkruar tur Efraim Kishon këtë gjan si autor, do të thon ka kaq shumë gjashmëri me jetën tonë sa është për tu hapitur, do të thon ka duke do vi ai datashtare. Po pa tjetër që po, pa tjetër që po. Pa tjetër, pa tjetër. Një përpresim. Dgjo, këta nuk janë personazh negativ, këta janë personazh që jetojnë, dhe janë personazhet mrekullueshme, janë njerëz të cilët e kanë jetën shumë interesante, dhe kjo është kupra kësaj vepre, e cila nuk bën komedi për hir të komedis, apo nuk është një komedi bulevardeske, është një komedi me shumë përmbajtje, është një komedi me shumë emocion, është marrëdhënie e prerë tërthorazi e një çifti që ka 30 vite bashkë, pra janë lidhur shumë të rinj, kanë kaluar një jetë bashkë, kanë një fëmijë të mrekullueshëm e cila po martohet, pra është në këto ditët e martesës dhe i ka dhënë familjes një vrull, që ju do vini ta shikoni dhe do e kuptoni që do gjeni shumë nga familjet shqiptare, shumë nga jeta sociale shqiptare. Po. Pa diskutim, ajo është kufutur si një këmbë në një kputç të veshur me qindra herë, pra është kjo është arsyeja pse unë dashurova që në momentin e parë që lexova. Mi që po vjen nga një tjetër shfaqje që ka qenë shumë e suksesshme, një ndër më të shiturat edhe më të kërkuarat nga publiku, siç ka qenë edhe Boeing. Ndërkohë ka vjen tashmë me një tjetër në certifikata e martesës, të cilën me thënë të drejtën e krahasove bukur dhe me pallatin 176, që gjithashtu ka qenë një bestseller në shfaqjet teatrale. Mendon që do të thyej një lloj rekordi? Dhe po të pyes sa mendon ti që je pjesë e sukseseve të këtyre veprave. E di që do thuar s'do të flas për veten, po. Jo, shiko, un kam zgjedhur, zgjedhja ime në teatr është të punoj me njerëz pozitiv me energji pozitive. Po. Ma beso që gjitha shfaqjet ku un kam luajtur me Driadën kanë qenë bestseller në kuptimin e mirë të fjalës, sepse po flas tu për Revizorin, e cila ishte një shfaqje shumë e fortë politike, një pamflet politik. Pa. Po flas për shfaqje që shkoi për dreq, ëndra një natë vere, martesa, po flas për shfaqje të cilat janë kthyer nga festivalet me çmime. Në mos aktori okay. më i mirë, shfaqja më e mirë, pra është një repertori i mrekullueshëm që un kam pas fatin ta luaj me Driadën, pa diskutim projekteve tjera që bëj. Un po e shijoj shumë teatrin këtë kohë, pra kam vendosur të përfshijem 100% në teatr, sepse janë vitet mrekullueshme të jetës time. Po flas kjo mosha 40, 45, 50, pastaj ndoshta mund ulet pak ritmi. Kështu që jam kam një bindje duke pas parasysh reagimin fantastik që pati Fieri. Po? Unë kam përshtypjen që kjo shfaqje në Tiranë do shkojë shumë. Është rritur interesi për teatrin. Si e ke parë vitet e fundit? Grup moshat ndoshta apo nuk bën një ndarje? Njerëzit kanë filluar të shohin teatr të hënë të martë mërkurë të 8 prem të shtun djel, në orën 6, në orën 7, në orën 8, në orën 9, mrekullim. Me shi, pa shi, ditë bajrami, ditë krishtlindje, ditë shenjtërimi në s'ka rëndësi. Dhe po thonë, kjo gjë që njerëzit po vinë në teatr në çfarë do lojore, ne madje po mendojmë të kthejmë shfaqjet matine, shfaqjet e drekës, për njerëzit të cilët kanë mundësi të vinë ta shikojnë në fundjavë, ndoshta janë të zënë në darkë, po mund të vinë ta shohin në drekë. Pra nuk ka orar dhe s'ka ditë dhe s'ka kohë të papërshtatshme për të bërë atë. Do ta mundish Shirli Valentinën? Po, ndjes. Do ta mundish Shirli Valentinën, Driada? Kjo shfaqje? Nuk e di, absolutisht, unë nuk nisem për të mundur njërën apo tjetërën. Po jo, ndoshta është edhe, shiko, besoj që ka edhe një lloj knejsie personale, që çdo shfaqje të ketë impakt, është një lloj vlerësimi edhe për
për punën tënde. Patjetër, edhe unë e falenderoj shumë publikun që është shtuar kaq shumë, edhe që vërtet më bëhet shumë qefi kur thonë që do ikim se s'bën, sepse është një shfaqje për të mos u humbur. Sigurisht nuk kam pse mohoj, kjo është të gjitha një punë e gjatë, prej pothuajse 20 sa vitesh që bëhet me shumë dashuri dhe përkushtim, dhe shpresoj shumë. Unë të vetmen frikë që shoh është që atë që tha Genti, që ne nuk kemi hapësira për të dhënë. Do me thënë, është bërë shumë e vështirë për të dhënë shfaqje dhe të kemi një gjatësi, sepse nuk ka ambiente. Dhe kjo është një nga arsyet, sepse në ndërkohë që po prodhohet shumë, dhe kjo është gjë shumë pozitive, nga nga tjetër nuk ka ambiente për t'i dhënë. Dhe një pjesë e teatrëve në Shqipëri, për fatë mirë, Fieri dhe, dhe Gjirokastra kishin për ngrohje, duhet bëjmë, nuk duhet flasë për teatrit të tjerë, sepse duhet t'i provojmë, po për shumë Durrësi është ende pa ngrohje, nëse të gjithë publikun, gjysmën e publikut ne kemi shumë, e kemi publikun dursak, ku vëm premiera tona të para, unë nuk e jap dot, ne nuk e japim dot shfaqje në Durrës, të gjithë më shkruajnë pse keni lënë Durrësin, është sepse Durrësi nuk ka ngrohje, teatri i Durrësit, dhe është ky mungesë infrastrukture që një shfaqje ka një gjatësi të gjatë, disa sepse krijon hapësirë për ta dhënë, dhe disa të tjera që llon që ka një kalendar shumë të ngjeshur dhe shumë e vështirë që ti të gjesh radhën. Unë të shpresoj shumë që edhe Akademia e Arteve të kthehet në një stacion shumë të mirë në moment që ata nuk kanë provime, studentët, dhe ne të implementojmë edhe atë sallë si një vend për të dhënë shfaqje. Unë besoj që është një shfaqje që flet, ka një gjë aty te titrat. Unë zgjedh teatr cilësor, por nuk zgjedh që të shes bileta detyrimisht, sepse ndërkohë që nisem nga tematika, kam përshtypjen që ka nevojë për një korrigjim. Unë nisem pikërisht nga një tematikë e cila besoj që i flet të përditshmes. Edhe për këtë arsye mendoj që kjo shfaqje, duke qenë që prek shumë sidomos jo vetëm marrëdhënie burr grua, po edhe të një gruaje e cila tenton që të punoj dhe nuk është lënë kurrë që të ketë një profesion, dhe unë besoj që jemi në një moment që tema të tilla duhet folur dhe evidentuar, edhe duhet ngritur zëri. E fundit. Dhe besoj që i ke dhënë gjithmonë, besoj që do ketë jetë gjatë. I ke dhënë të gjithmonë këto mesazhe me veprat që ke vendosur. Dua vetëm një përgjigje shumë shkurt. Të lutem se ka kaluar çdo limit kohë. Nuk e mendove në asnjë moment. Jo, nuk e mendove në asnjë moment të kandidoje për teatrin kombëtar? Jo, në asnjë moment. Okej, okay, mirë. Jo, sepse unë jam shumë mirë aty. Besoj që jam në një moshë që mund t'jap shumë në teatr duke punuar. Besoj që ka kohë. Se doni të na bëni triadën drejtoresh, më fal. Po pse doni të na bëni triadën drejtoresh? Jo, thjesht e pyetem. Okej. Okay. Jam në një moment shumë bukur për të vënë shfaqje. Okej. Okay. Dhe jam shumë, domethënë jam shumë e lumtur këtu. Ne ju duam shumë fort. Ju e dini. Ju e dini që ju duam shumë fort. Ju shkoj sa më mbar, Pelena. Ju shumë suksese. Driat, shumë suksese në janar. Në janar do vim nëse s'ka bileta. Jo, do të na thoni nëse do vini dhe duam. Po, sepse do shtojmë disa karike shtesë. Okej, super. Premtim kënë regu. Faleminderit shumë. Me datë 16 do t'jetë premiera, do t'ketë edhe në janar do rikthehet përsëri se bileta nuk paska më. Megjithatë, certifikata e martesës duhet parë patjetër. Ne duhet ta mbyllim. Faleminderit shumë që keni qëndruar me ne. Mbashmirëpafshim.